Fituesi i zgjedhjeve të 14 shkurtit dhe pretendenti për kryeministër i Kosovës Albin Kurti ishte prezent në përvjetorin e Beslidhjes së Lezhës, së bashku me përfaqësues të komuniteteve shqiptare të Tuzit, Maqedonisë si dhe Medvegjës dhe Bujanovcit. I pyetur nga Euronews Albania nëse do të ishte ai iniciatori i një referendumi për bashkimin e Kosovës me Shqipërinë, Kurti u shpreh se momentalisht një hap i tillë është i pamundur për shkak të kushtetutës së Kosovës. Fatkeqësisht kushtetuta e Republikës Kosovës e ka në kundërthënie nenë 1.1 me nenë 1.3. Nenë 1.1 thot që Kosova është shtet i pavarur sovran demokratik, ndërka që nenë 1.3 na ndalon bashkimin me një shtet tjetër. Në këtë kuptim, pavarësia e Kosovës nuk e lejon në mënyrë kushtetuese bashkimin me një shtet tjetër të pavarur siç është Shqipëria, por njëkohësisht paraqet edhe pengesë për integrimet të llojit tjetër, siç është për shembull ai evropian. Tash në Kosovë, kur s'kemi leq për referendum dhe kur se ndryshojmë dot kushtetutën, tregon që duhet të bëjmë më shumë punë dhe do të kalojë ca kohë derisa të mrrimë në atë pikë, por padyshim intenca historike edhe dëshira e shqiptarëve. Por ndonë se bashkimin mes dy vendeve e shite të largët, Kurti evidentoi fushat në të cilat dy shtetet duhet të bashkëpunojnë, ndoshta akoma më shumë pasi ai vetë marr drejtimin e qeverisë së Kosovës. Shqipëria e Kosova si shtete, si institucione, si politika duhet të bashkërendohen drejt afrimit, integrimit e bashkimit, e do të thosha mbi të gjitha në tri fusha kryesore. Në atë të sigurisë së përbashkët, në atë të energjisë dhe burimeve natyrore dhe në atë të politikës së jashtme për kombin shqiptar. Mirëqenia e shqiptarëve në rajon dhe padrejtësitë me të cilat ato përballen ishte një tjetër shqetësim, ku nda lideri i vetvendosjes. Politikë bërja tek shqiptarët duhet patjetër të rikthehet Lezhës, të rikthehet Beslidhjes në mënyrë që edhe të dalim nga vështirësitë që i kanë shqiptarët kudo dhe nga gjendja e rënd e përgjithshme, por edhe të vendosemi në binarët e demokracisë e drejtësisë, zhvillimit e të progresit, të cilën nuk e lën asnjëri prapa. Pra, vetëm mirëqenia për të gjithë është mirëqenie.